Gabu Jarbishanaku se shnjet ndryshe rruga e gjan në qytetin e Shkotrës. Segmenti teatrit Migjeni Kirës është e para në këtë qytet që fillon me riasfaltimin e plot. Kjo rrugë është zgjeruar dhe asfaltuar në vitin 2000 dhe pas 23 viteve rikthehet riasfaltimi i saj në kuadër të projektit të Bashkisë së Shkodrës për ndërhyrjet në rrugët e qytetit. Procesi ka nisur me gryerjen e shtresës së asfaltit, pastrimin e saj dhe bërjen gati për të hedhur bitumin. Me qëllim që të kryhet brenda një kohe të shkurtër, puna është organizuar zinxhir me të gjitha makinerit, nga gryerja, pastrimi dhe evadimi mbetjeve, deri tek ardhja e kamionëve me bitum për të nisur asfaltimin. Në vijimin normal të punimeve është bllokuar qarkullimi automjeteve në kursin ku kryen ngërmimet, pas njoftimit të bërë 24 orë më parë për të mos parkuar automjete në këtë segment. Në rastet kur autoveturat janë të parkuara, do të ndërhyet me karrotrec në praninë e policisë bashkiake. Përfundimi i kësaj rruge do të pasohet me asfaltimin e rrugëve të tjera të qytetit të Shkodrës, nisur nga gjendja e amortizimit të tyre. Në të njëjtën kohë, do të vazhdohet edhe me njësitë administrative, si dhe zonat informale në periferi të qytetit dhe instalacionin e zootehnikës Lagjen Mark Lula dhe në zonën e drejtorisë së policisë e të tjerë. Një segment prej 1.5 1.6 kilometrash. Sot po punojmë në këtë segmentin e rrugës Gjan, është riveshje edhe sistemimi i gjithë rrugës, të dy krave të rrugës. Është në kuadrin e rregullimit të infrastrukturës qytetit, shumë e dëmtuar, shumë e amortizuar, por që besojmë mbas kësaj ndërhyrje do të jetë në funksion plot.